Zelenski live në kuvendin e Shqipëris, presidenti i bën kërkesën urgjente kryeministrit Rama. Ka nisur seanca jashtëzakonshme në kuvendin e Shqipëris, ku liqëvënësit janë mbledhur për të dëgjuar mesazhin e presidentit Ukrainas, Volodymyr Zelenski. Presidenti Ukrainas mbajti fjalimin prekës me anë të një video mesazhi. Zelenski në kuvendin e Shqipëris i ka bërë kryeministrit Rama një kërkesë urgjente për turistët rusë që mos të hyjnë në vendin tonë. As objektet e kishave ruse nuk po kursehen nga pushtuesit, një përpjekje për të ngjallur tiraninë. Ju jeni pa dyshim në anën e lirisë. Faleminderit për hapat konkret që keni bërë për të na mbështetur. Ky qëndrim ndaj popullit të Ukrainës më kujton Nën Teresën, e njohur për aktet e saj humanitare në të gjithë botën. Unë besoj se duke punuar së bashku me të gjithë Europën, ne do të jemi në gjendje të mbrojmë Europën dhe të ardhmen nga kërcënimi rus. Qëndrimi duhet të përfshi embargo ruse. Bankat duhet të jenë të bllokuara sa do e vështirë të jetë kjo. Ju duhet të kufizoni ardhje në turistëve rusë në Shqipëri, pasi ju nuk e dini se kush vjen së bashku me to. U shpreh presidenti i Ukrainës.